U lidhse ndërmjet bizneseve të vendeve nordike dhe Kosovës, po shihet oda nordike tregtisë në Kosovë, e cila u hap këtë të premte. Kryeministri Albin Kurti tha se kjo dhomë biznesi do të shërbejë si një katalizator për përmbarim, një platformë që nxit bashkëpunimin, inovacionin dhe sipërmarrjen. Një nga objektivat kryesore të rajonit nordik do të jetë mbështetja investitorëve të mundshëm nga vendet nordike për të eksploruar mundësitë e investimeve dhe shkëmbimit tregtar për dhe nga Kosova. Për bashkëpunime mes bizneseve nordike dhe kosovarve, sipas ministrës Rozeta Hajdari, ofrohen mundësi të mira. Dëshiroj të ndaj me ju mundësit që ministria jon po jep sektorit privat për mes negocimit dhe nënshkrimit të marveshjeve të mira të programit të tregut të përbashkët të BE-s në vlerë prej 4.2 miliard euro për vitet 2020-2027, ku vendet nordike dhe vendet e tjera evropiane mund të lidhen me Kosovën. Me hapje në kësaj ode, po vlerësohet se do të shtohen edhe vendet e reja të punës. Dhoma nordike e tregtis do të shërbej si një qendër qendrore për rjedzimin e biznesit, avokimin dhe shërbimet mbështetëse. Do të jetë një vend ku si përmarsit, pronarët e bizneseve të vogla dhe kompanitë themeluara mund të bashkohen për të punuar dhe gjithashtu për të shkëmbyer ide, për të eksploruar mundësit dhe për të bashkëpunuar në projekte që do të na sjellin dobi të gjithve. Edhe ambasadorët e Suedisë dhe Finlandës me mandat në Kosovë vlerësuan se me hapjen e udës nordike, zhvillimi ekonomik mund të përmirësohet dhe bashkëpunimi mes vendeve do të rritet.